Konfliktet institucionale vijojnë të lënë 315 studentë ekonomikut pa marrë në dorë diplomat, një proces që është zvarritur prej një viti. Donë se Ministri Arsimit kërkoj që rektori Universitetit të Tiranës të firmos diplomat e studentve, pasi numrat e matrikulimit janë të lishëm, mënyrë Koni refuzon të bëjë diçka të tillë. Koni ka reaguar për çështjen këtë të hënë duke thënë se qëndrimi i tij mbetet i njëjtë dhe se firmosjen e diplomave do ta bëjë vetëm kur procesi të kryhet sipas mënyrës ligjore. Në momentin kur në rektoratin e Universitetit të Tiranës do të përcillet nga dekani Fakultetit të Ekonomisë i Universitetit të Tiranës lista përfundimtare studentëve të regjistruar me të dhënat e tyre për matrikullim për vitin akademik 2017-2018, rektori do të veprojë në mënyrë të menjëhershme me nënshkrimin e tyre. Kjo është e vetmja mënyrë institucionale, e rregullt dhe ligjore në zbatim të ligjit të arsimit të lartë 80/2015-s dhe udhëzimit përkatës të nxjerr nga vetë ministri përgjegjës për arsimin, të cilit ja kam bërë me dije dhe ja kam kërkuar prej disa muajsh edhe ministrit të arsimit, sportit dhe rinis. Nga ana tjetër të mbetur peng mes këtij konflikti janë studentët, të cilët pas përfundimit të afatit më tet korrik do t'i drejtohen gjykatës administrative. Në gjykatën administrative, ne do dërgojmë Universitetin e Tiranës dhe do t'i kërkojmë përveç se kartonit të diplomës i cili na takon për këto 2 vite studimi që ne kemi ndjekur dhe kemi paguar për të marrë këtë karton, por do të kërkojmë edhe dëshpërblipin për secilin student. Nuk na intereson lufta mes së dy institucioneve, ato t'i zgjidhin vetë, ne jemi student, kemi paguar, kemi ndjekur çdo detyrim tonin për sa i përket universitetit dhe ajo që kërkojmë është që universiteti të na pajis me kartonin e diplomës dhe mos penalizohemi më shumë në rritjen profesionale tonë. Mënyrë Koni ka cilësuar qëndrimin e ministres Besa Shahini si as pak profesional, të njanshëm dhe në shkelje me ligjin e arsimit të lartë.